çështja e interpretimit si e shohim koordinimin, mund ta shohim godën gjysmë plot, mund ta shohim godën gjysmë bosh. Koordinim ka pasur edhe në ditë vështira, koordinim ka pasur edhe në mes luftës, koordinim ka pasur edhe kur gjithkush mendonte që secili bënte diçka që nuk ishte lidhje me punën e tjetrit. Por ajo që është e rëndësishme dhe unë nuk dua të bëj analizë, por duhet të jem konkret, është fakti që ne me kolegët e Ministrisë së Jashtme kemi filluar, kemi një projekt serioz për të krijuar njësi dhe nukle të caktuara në Ministrinë e Jashtme, për të krijuar një departament i cili do të merret ekskluzivisht me shqiptarët. Jo? Një gjë që i ka munguar Ministrisë së Jashtme për disa dekada, i ka munguar për arsye të shumta që do t'i diskutojmë ndoshta edhe me kolegët. Por kjo drejtori i ky departament që do të jetë Ministrinë e Jashtme do të merret me gjitha çështjet që kanë të bëjnë me shqiptarët e Luginës, me vëllezërit dhe motrat Kosovë, me situatën në Malzi, dhe këtu nuk flas vetëm për pjesën politike të angazhimit, por kam parasysh edhe angazhimin me shkolla, qendra shëndetësore, libreri, biblioteka, kujsjellës e mërat. Dhe dëshira është që ne të krijojmë dhe një mekanizëm ndërministror që drejtohet nga kryeministri, i cili do të merret me gjithë këto nevoja dhe mungesa që mund të ketë në raport të qytetarëve të vendeve të rajonit me origjinë shqiptare, në mënyrë që ne të kemi mundësi që të përgjigjemi atyre sa më shpejt. Së dyti është rritja e angazhimit të diplomatëve, rritja e angazhimit të Ministrisë së Jashtme në vendet e rajonit. Për arsye të cilat besoj ndonjë nga kolegët do mi shpjegoj sa më shpejt, kam kuptuar, dhe në këtu nuk po tregoj një sekret të madh, kam kuptuar që numri diplomatëve shqiptar në Malzi është i njëjtë me numrin diplomatëve shqiptar në Slovaki. Numri diplomatëve shqiptar në Beograd është i njëjtë me numrin diplomatëve shqiptar në Poloni. Me gjithë respektin për gjithë vendet, por mendoj që ne duhet kemi një fokus shumë të madh dhe një prezencë shumë më serioze në vendet ku ne kemi interesa direkt. Pa tjetër që numri diplomatëve shqiptar në Itali dhe Greqi është i madh, për arsye që janë të qarta. Por në tjetër kohë ne duhet të jemi edhe atje ku duhet kishim qenë me kohë. Dhe kam kolegët në ishon distancë, ne kemi hapur dy konsulat përgjithshme, njëra në Ohër dhe tjetër në Ulqin. Dhe konsulat e përgjithshëm kanë filluar punë. Por ne do të vazhdojmë të jemi këmbgules, do të vazhdojmë të jemi të angazhuar në mënyrë që dhe realitetet tjera, cilat kanë nevojë për vëmendjen e shtetit shqiptar, të jenë të mirë përfaqësuara. Do të shpërqejë një konsulate përgjithshme për shembull. Të jenë të mirë përfaqësuara brenda këtij viti. Brenda vitit kalendarik 2024.